përsëri së bashku, siç u thash më herët, do ndalemi të flasim për mënyrën se si Donald Trump u bë ish presidenti i parë që u dënua për veprën penale. Të njëjtën pasi një juri në New York e shpalli atë fajtor për falsifikimin e dokumentave si pjesë e një skeme për të ndikuar zgjedhjet e 2016-s duke fshehur një pagesë ndaj një aktoreje të filmave pornografike, e cila thotë se kishte patur një marrëdhënie intime me ish presidentin. Juria u tërhoq për afro 10 orë për të dalë me vendimin dhe shpalli zotin Trump fajtor me 34 akuzat që ishin ngritur ndaj tij. Teksa lexohej vendimi, Trump qëndronte në një vështrim të ngrirë, ndërsa nga jashtë sallës së gjyqit dëgjoheshin brohorima nga njerëz mbledhur aty jashtë si kundërshtar apo edhe për krahës të tij. Do doja në fakt në këtë çast të përshëndesja Roland Qafokun dhe jam shumë kurioze, Roland, të përshëndes. Jam shumë kurioze të komentojmë së bashku, nuk di nëse regjia e ka gati një titull portali në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tet interesante e shkruar fajtor titulli, në të titulli gjitha... Titulli është sa herë është palur fajtor është nga gjukata, a që herë është titulli i përsëritur, guilty, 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 fajtor, fajtor, fajtor. Më thuaj, është... Qëfar e ndryshoj botën dje? Shiko, Sidorella, është jashtëzakonshme në historinë e Shtetit Bashkuarit Amerikës që një president i shtetit më të madh të botës dënohet. Sigurisht që ajo ka dhe disa procedura të tjera dhe zoti Trump do vazhdoj fushatën e tij për zgjedhjet presidenciale, por duke qenë se nuk ka precedent edhe vetë drejtësia amerikane është e paqartë në atë se çfarë do vendosë. Juria me vërtet ka vendosur 34 herë guilty për të, por ende nuk ka vendosur nëse ai do burgoset, do arrestohet, do kaloj pjesën e parashikuar në ligj, sepse ligji e ka deri në 4 vjet burg për akuzën e falsifikimit, dhe kjo është akuza më e rëndë. Dhe nuk dihet se ç'do ndodh në ditën në vijim. Gati pothuajse në një moment ishte pa parashikuar Sidorella që Trump me kuotat që i kishte rritur vetë si politikan dhe si kandidat i mundshëm për president, gati ishte krijuar një ide që nuk kishte gjykata për të dhënë një vendim për ta shpallur fajtor. Por ajo që ndodhi i ka përmbysur të gjitha dhe tashmë politika amerikane dhe situata në Amerikë është me të vërtetë akoma të sqarojmë diçka. Është trazuar. Po prapo, duhet të sqarojmë një gjë. Nuk funksionon si në Shqipëri. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Trump mund të vijojë të bëj fushat, mund të vijojë të zgjidhet dhe mund të vijojë që nëse fiton të jetë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bisedo sonë të bashkohet dhe Genc Burimi, Qafoku, nëse të kërkoj ndjes vetëm një minutë për ta përshëndetur dhe Gencin. Genc, sa korrekte isha në sqarimin që bëra? Se e di që të ka pëlqyer. Dhe ishte shumë mirë që të dëgjoja, e kam të pamundur, po, tani po. Ja, po një gjëra si këtë një kandidatit, të se që bëhë kërësa për atë lopët në Vietnam, tha. A në këtu, tha. Nga që fokus do gjëja Amerikën, ose Amerikën e një përmëndsh. Për kam dy vite që ka asoj Trump e Amerikën. Jo, një sekund, Genc, unë kam shumë për zemër retorikën edhe gjithçka të ndën, por... Shikoni në gatën. Ok, tani të dëgjoj. Shikoni. Kjo është demokracia amerikane. Kjo është demokracia amerikane. Pa kjo sa një person nuk është dënuar me veri posën, të pre, kjo është demokracia. Jo si Shqipëri, që përmeri një erësin majtas djathas, që ngrihet rama nga misioni dark, non grata, ja kjo non grata. Kjo është demokracia. Juve Amerikën e imitoni kur Biden shpall non grata Berishën? Atëherë, respektoj dhe një Amerikën që dhe kjo non grata sot ka drejt bëjtë në shansë. Të rrënë qa koku këta, largë jeni parime, vinë në Shqipëri, sa largë jeni parime dhe katisë. Ju të gjithë, ati Berishën, unë si jam ati Berishën. E pro demokratisë. Sot, të gjithë, e gjithë partijë republikane sot, o kreshtuar pas Trumpit. Edhe Nikki Haley. Shiko, Genci, do të kërkojnë ndjes, të lutem, kam një problem, edhe të dëgjoj me zhurm, edhe me shkëputje. Jo, po ke problem me kufjen. Sistemo me regjinë, regjia ju lutem. Kur tjetë okej, më njoftoni, se është pa mundur që unë të dëgjoj gjithë retorikën e ti dhe është o që është duke sjaruar. Dalemi pa këtu, Roland, të kajoj që kërkoj të bënte si replik me ty, kam përshtypje mburimi, besoj e kuptove,
pse në një vend veprohet ndryshe, në një vend ndryshe. Po ja, pra ideja. Pse Trump e ka të drejtën në fakt, edhe të bëj fushat, edhe të zgjidhet, edhe të në rast se votohet me shumicë të jetë president i SBA-ve edhe duke qenë fajtor në fakt në drejtësinë, po themi amerikane. Pse nuk funksionon në njëjtë gjë dhe pse ne në Shqipëri kryqëzojmë pa vendim gjykate? Kjo është ideja. Kam përshtypjen unë se e kuptova kështu të Gencit. Shiko, për të shpjeguar atë që ndodh në Amerikë, është njësoj që ta komentosh edhe nga Tirana dhe nga Parisi. Nuk bën ndonjë dallim që po të vendosësh vizorën në hartë, Genci është më afër dhe ne në Tiranë jemi pak më larg. Sigurisht që jo thjesht demokracia, po drejtësia amerikane funksionon më ndryshe edhe se në Shqipëri, po edhe se në Francë. Jo më kot Franca i dhuroi statuin e lirisë, i dhuroi Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po ti ashtu e mande për vete të statuin e lirisë dhe vendos aty ku është Genci. Po për te asaj se unë nuk se dëgjova fare, e përmendi një moment emrin tim, po s'kuptova asgjë. Ne është afërmend që si mund të krahasohet Shqipëria me Amerikën, as bëhet fjalë. Dhe askush nuk e ka thënë këtë gjë. Madje edhe për Zotin Berisha. Por pyetja ime e thjeshtë si Doriela është që a pati në një rast që Zoti Trump tha unë nuk e njoh gjykatën dhe nuk vjen gjykatë? Kjo është elbësorja. Që ose gëzburimi e edhe po shtë pasaj dhe yjet rrinë e vështrojnë o Genci se ky është thelbi. Dy herë në muaj, Zoti Berisha duhet të paraqitej në SPAK. Ai nuk e përfilli SPAK, tha nuk e njofa. Trump ka qenë në çdo seancë vetë me avokatët atje dhe ka parë gjithë bota, jo vetëm Amerika dhe jo vetëm antena e Gencit në Paris. Kështu që këtu ka një problem, se si ti sillesh me institucion, nuk është unë nuk mbaj asnjë qëndrim Genci për DNI, nuk kam. Po, unë jam pro-amerikan, edhe kur Amerika e ka gabim, unë jam me Amerikën. Që ose ti e quan gabim këtë, gabim në Shqipëri. Jo, më të mbaroj tani se shumë nuk ku. Unë tas pornografi në Shqipëri. Amerikën lëre ti, se ti Amerikën e merrni a la carte, thotë frëngjisht, a la carte. I merrni asë Amerika të pisi doni, i merrni në klipitës. Po, kur Amerika e ka gabim, ta mindoj, ta mërë, ta mërë, ka një Amerika vetë një nga të sot. Jo, të mërë, ta mërë, ju, se për frasum këtu. Politik? Të mërë, është nuk është Amerika. Me qëtësi. Se s'fua ti, dhe të shqiptare sot ti, ti që të shqiptare spakën, në spakë shkodhe frimzohu nga Amerika. Se fua ti spakën, që të të gëndëzburimi që për dy vitash, që për dy vitash. Unë e kam thënë erë, unë e kam thënë këtë që, unë e kam thënë me kote, nuk ka lidhje. Ta të gjojë mirë, ta të gjojë mirë, ta të gjojë mirë, ta të gjojë mirë. Spakën që për dy vitash, nga e këtë që ose po dëgjove ti, po dëgjove ti, ti je, do të njeriu, ose po dëgjove ti, ai është problemi, ha? Unë kam thënë mendimin tim, shumë modest. Me mua ke polemik, prandaj me mua ke polemik, mundi aty. Jo, për këtë çështje, për këtë ti si polemik, bu po me ka dinë, po me këto spaku të Nursa Liberation të bëj fushat. Si s'e dëgjova këtë? Genci ti ke spak, shiko. Genci, të lutem, regjia, kam të pamundur të komunikoj me Genci. Më thoni që është okay që ta vijoj bisedën sepse u shkëput edhe një herë tjetër. Pse spak nuk e lë Berishën të bëj fushat? Kjo ishte pyetja e Gencit Qafoku. Sidorela, sigurisht që ky është edhe një debat juridik, por unë modestisht them që gjykata nuk e la Berishën, nuk i dha masën arrestit. Arrest shtëpije, Sidorela. Okay. E kishte dy herë në muaj detyrim paraqitje. Ky është problemi. Dhe Berisha nuk përfilli gjykatën, kaq që unë këtë kuptoj. E qartë, më qartë, në rregull, dakor. Tani, dhe Genci duket sikur po zihet me veten më shumë se sa po bën debat me mua. Kam përshtypje po përpiqet të bëjë një paralelizim të situatës së Donald Trump me Berishën. Kam në studio edhe Edvin Kullurin, faleminderit Kullurin që jemi me mua. Ku ndahen e pajtohen dy çështjet? Se. Cila çështje? Berisha dhe Trump. Pas ndahen as bashkon asnjë gjë. Pse? S'kan lidhje fare. Pse s'kan lidhje? Ku? Po s'kan lidhje. Për shembull, ajo që pyetja që po ngrinte burimin me të drejtë ishte deri diku. Mund ta konsiderojmë, po ti mund të kesh mendimin tënd padyshim që pse edhe pse u shpall në fakt fajtor Trump e ka ende të drejtën të ndjek shkallët e tjera të drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjatë kësaj kohe të bëj fushat, të zgjidhet president pse jo nëse fiton, dhe Berisha nuk ka të drejtë të bëj fushat. E para punës, dhe të kemi pasur një gjë që Trump do t'i nështrohet, po themi, të gjithë mundësive që i jep sistemi drejtësisë amerikan,
ndërsa Berisha do të nënshtrohet të gjithë mundësive që të jep sistemi ligjor shqiptar. Pra, nëse ligji jonë thotë që brenda 6 muajsh nëse nuk paraqitet shumë mandati, ndohemi mandatin. Një. Së dyti, nëse të ndalojnë kontaktet, pse jeni arrest shtëpie, po themi, do ndalosh kontaktet, por sikur është toleruar deri më sot, edhe nga prokuroria dhe nga policia e shtetit. Për këtë do të pyetur Rama, pse policia e shtetit ta ulën balla e tolerojnë. Sepse kështu e thot ligji. Së dyti, ai pretendim që kanë ngritur Partia Republikane, unë dëgjova, që diën darkë edhe avokatët edhe figurat kryesore që kanë dalë në shtetin e Trumpit, kanë qenë dy. Spari, këtu nuk ka barazi para ligjit, sepse ata kërkojnë që me qenë, nuk thonë që Trump është i papajshëm. Thonë që janë shkruar të drejta kushtetuese në kuptimin e procedurave, po mënyrës si është ndjekur gjithë rruga e provës materiale, nuk ka dalë njëri të thotë që është i papajshëm dhe nuk është implikuar në pagesat e avokatit të tij për të mbyllur gojën asaj zonjës. Dhe së dyti, pse nuk është hetuar me tjetin standard ton Hunter Biden? Pra, ka rënë barazia para ligjit tonë republikanë. Djali i Joe Biden. Pa. Pra, ata thonë që ka rënë barazia para ligjit. Nëse në rastin e Shqipërisë që është bërë paralelizëm i gabuar, se duhet të dimë gjë. Analogjitë çalojnë. Për nga natyra. Kjo s'ka as duar as këmb, as karrige me rrota asgjë. S'ka lidhje fare me atë siç është. Sepse nëse pari duhet të themi që këtu po hetohen të gjitha palët. Okej. Okay. Sepse Hunter Biden nuk është presidenti i Amerikës, nuk akuzohet Joe Biden, akuzohet i biri. Dakor. Për cilin republikan thotë që nuk është hetuar me tjetrin ritëm dhe ka shumë mundësi të kenë drejtë. Me shumë mundësi se nuk bëjnë dot as gjyqtarë as prokurorë, nëse nga ne. Korruptohet drejtësia dhe në SBA, domethënë. Jo, ata po thonë këtë që ky segment i drejtësisë ka ndikim politik. Siç duhet të themi që në Gjykatë Supreme, po? Në Gjykatë Supreme ka një shumicë gjyqtarësh që janë emëruar nga republikanët. Atëherë pse besojmë ne se ashtu funksionon sistemi amerikan? Në mënyrë të verbër në ngratën e Berishës, kur ajo mund të ketë një lëvizje politike. Si? Pse besojmë ne në ngratën e Berishës dhe nuk e shohim si një lëvizje politike? Së pari duhet të jemi të qartë që edhe kjo është një gjykim për mendimin tim të pak të nxituar, nuk është i joti, është atyre që janë kritik pak. Së pari sepse Shqipëria është një vend me nivel shumë lart korrupsioni. Dhe të thuash që kupola detuese politike nuk është përfshin korrupsion, po fajin e kanë këta të dardhave, se i bie tani që edhe në koton, pas kanë qenë sa që kanë ngrënë dardha. Kështu që i bie që edhe Rama ka drejtë, që Rama nuk është i përzier korrupsion, ose nuk ka pasur djeni ose korrupsioni zhvilluar pa djenin e tij. Pak a shumë të që thotë zoti Berisha që unë nuk kam asnjë lidhje me këtë punë, këtu nuk ka shkelje ligjore dhe këtu korrupsioni ka kryer vetëm majoranca socialiste. Të njëjtë gjë thotë Rama, ne nuk kemi korrupsion, por korrupsioni ka bërë Partia Demokratike. Pse e them tonë? Po të shikosh të dyra palët çojnë denoncimin për veten. Me një dallim që në kohë të Partisë Demokratike 2005-2013, sistemi i brendshëm, i kontrollit brendshëm dhe auditeve brenda institucioneve të majorancës tonë, në atë kohë funksiononte shumë se sot dhe kemi disa zyrtar të çuar, më fal, edhe kryetar komunash PD, zëvendës ministra dhe drejtues institucionesh të çuar nga mekanizmat e auditit administrativ dhe ligjor që vizton. Kurse këta sot nuk kanë çuar asgjë. Kanë çuar vetëm Sali Berishën për 20 janarin. Po ta shikosh, Edi Rama, Ulsi Manja, të gjithë ministrat e qeverisë socialiste nuk kanë çuar asnjë zyrtar të tyre serioz për hetim. Por sepse mendojnë që s'kan? Hm? Sepse mendojnë që s'kan? Që nuk ka korrupsion. Po. Pra, gjatë qeverisës tonë nuk ka pas korrupsion. Kur ka qenë Ilir Meta nuk ka pas korrupsion. Tani që është Edi Rama nuk ka korrupsion, tash problemi është korrupsioni. Sepse po ndel një deklaratë Dumanit që thas bën. Na, po se është vërtet se Dumani tha një gjë shumë vërtet. Dhe Dumani tha zoi zbuluar këtë majorancë duke thënë që ju nuk keni drejtësi të nuk keni vullnet politik për ta luftuar korrupsionin. Apo ndjekim hapat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo, apo themi SPAC është një investim pa, dhe pa ta themu. Politike tyre të tjerë me radhë. Pse s'kemi të njëjtat ligje dhe të njëjtat rregulla loje? E para punës ligjet nuk ka pse të jenë të njëjtat, se amerikanët kanë 300 vjet që bëjnë ligje, ne kemi 30 vjet që bëjmë ligje demokratike. Se ka të drejtën Biden të kanë, më fal, Trump ndjes të kandidojë se ka Berisha. Po kanë tradit tjetër, më çfarë ka? Pse do i nështrojmë, ti themi Trumpit tani zbatohet ligji shqiptar për rastin e Trumpit? Ata kanë ligjit e veta, kushtetutën e vet. Ne kemi ligjit kushtetutën ton. Kemi traditën ton, kemi krimtarin ton ligjore, kemi dhe influencën nga SBA-ja, BE-ja. Do të themi që mos harroni diçka. Tradita kushtetuese shqiptare dhe kodet dhe legislacion shqiptar në masën dominante janë mbështetur tek e drejta europiane. Okay. Kurse ajo amerikane dhe angleze mbështeten te e drejta zakonore, që fakt të dyja kanë te e drejta romake origjinën, por janë zhvilluar në shekuj në rrugë të ndryshme. E vetmja gjë që e drejta europiane ose sistemi kushtetues europian me ata amerikan kanë përbashkët është bikameralizmi, pra parlamenti me dy vota. Çfarë ndryshoi botës dje?
Këtu hapet diskutim politik ka mbështetje më shumë se ligjore. Okay. Së pari do të themi që kjo që ka ndodhur mund të arrisë më shumë Trumpin. Është një thikë me dy presa kjo që ka ndodhur. Bumerang mund të vijë thua. Mund të vijë bumerang sepse e djatha ka mbështetje që këtu kanë pak të drejtë. Pra, kur thash çështjen e Hunter Biden dhe ky është diskutimi që bëhet atje, është pse nuk është. Pra, po trajtohemi ne të barabartë. Kjo është ideja. Po, por ka një problem atje gjykatat janë të decentralizuara. Pra, një gjykatë në distrikt New Yorkut, me një gjykatë distrikt tjetër shtetit New Yorkut marrin vendime ndryshme. Apeli mund të jetë tjetër gjë komplet. Gjykata Supreme është tjetër gjë komplet. Ata kanë një, nuk kanë dy. Ata kanë vendim 100-0. 100-0. Kaq fajtoru patë të gjithë një abstenim. Ndërkohë që akuza është e lehtë, nuk ka të bëjë as me korrupsion, me qeverisje, nuk është ka shkaktuar një dëm Amerikës dhe ky është problemi. Pra, ka disproporcionalitet ton në raport me figurën e një presidenti dhe kandidat për president me dënimin që u dha. Dhe besoj që betejë ligjore do të vazhdojë. E dyta, ju e dini që ai mund ta ushtrojë një përshëndetje, një gjë që ishte shumë interesante. Që mund të ushtrojë detyrën? E dini që shteti amerikan ka detyrim ta mbrojë presidentin edhe po tjetë i burgosur? Jo, unë dua dalë te pika që nëse ai do të shpallet fajtor deri në shkallën e fundit të drejtësisë, ajo do ta pengonte pastaj kandidimin. Nuk mund ta ushtrojmë detyrën. Jo, por nuk e ushtron detyrën. Jo, nuk ushtron, do besoj se. Ideja, nëse do të jetë president në periudhën që merret ky vendim, a e ka imunitetin e presidentit? Të nuk e dim, duhet ta hapur. Duhet ta hapur kushtetut amerikan, duhet ta gjejmë zonë. Vetëm një pyetje shumë të shkurtër. Nuk kemi pse të kërkojmë, thot Kulluri, që të gjykohet me të njëjtat ligje si në Shqipëri Trumpi dhe të themi që pse ne në Shqipëri e kemi kështu se ne kemi ligjet tona, ata kanë ligjet e tyre. Patjetër. Dhe në fakt s'ka pse ta them unë. Ky është fakt, është realitet. Sidorina. Ne nuk e dëgjojmë në studio Burimin regjia. Po, tani je Burimi, besoj që tani je. Jo, sin e në rritu që 100% në gjokurit. Që ti e gjë, sot e standart që ënë, ku ënë otë Amerikanë. Okej, është e pa mundur, regjia, ju lutem, her tjetër, kur ta keni gati, më thonë së shëra e tretë, në fakt, edhe nuk është gati Burimi. Të të që është pa mundur, nuk arrita dë gjoj. Në falë që i mora kohën landit. Ka dhe një element tjetër, kur bëhet kjo paralelizme, se ka ko që flitet kjo që Berisha e Trump janë dhe gjashëm, Berisha me rithemelimin kanë marrë një rezultat katastrofë në 14 maj dhe në 6 mars për ballë majorancës. Dhe normalisht që me këtë tendencë do shkojë dhe më në ulje, shumë më në ulje. Një farë bumerangu e pati dhe Berisha. Një sekundë, qa bëjë Berisha? Në momentin që po themi... Që u preashtua? Po. Po ju më kur, shiko, edhe një mbështetja në shumicë. Preashtimi më shumë se sa ndalimi në banesë. Shumica që mori, lulëzim, ju më jo, rezultati elektoral ka qenë katastrofë. Ka humbur 55 bashki nga 61. Jo, jo, bumerang në efekt partiak të brëndshëm. Në efekt partiak, po jo më njerëzit. Në efekt partiak të brëndshëm e pati ai bumerangu që njerëzit e mbështetën. E para, njerëzit e mbështetën, jo më nuk dolën, një pjesë dolën për atë punë. Pjesa më e madhe ka ndalë për të sistemuar situatën katastrofë që ishin PD mas 8 humbjesh. Mas 8 vite humbje. Dhe pse ka rënë foltorja sot dhe perceptimin foltorën? Sepse një pjesë e njerëzve nuk donin të kthehej Sali Berisha, por donin që të zgjidhet situata e krizës PD. Nuk te e kam thënë në atë kohë. Gabimi i madh i Sali Berishës dhe kthimi kryetar partie. Trumpi nuk ka të njëjtën kurbë politike. Lutem shumë, Sali Berisha ka 33 vjet politik, Trumpi ka vetëm sa u bë? 8 vjet. Pa. Ka fituar zgjedhjet, i ka humbur ngushtë në Amerikë, ka rritur numrin e votave në vitin 2020, po ta shikoni, po urrit më shumë e majta. Nuk ka një parti të përqartë, të gjithë Niki Hale këta e mbështesin. Sali Berisha e mbështesin vetëm sa njerëz dalin me bluzën Lironi Udhësin. S'ka paralele thua. Po s'ka fare. Okay. Dhe mbi të gjitha distanca elektorale midis PS-s deri themelimit, herën e fundit ka qenë 200 sa mijë vota, kurse Trumpi sot sondazhi është po fuqi se do të ka mbështetje. Dhe që jam okay me këtë pjesë. Sela themi që nëse ty të shkojnë 50 veta poshtë balkonit, di janë bllokuar dy faqet e sponsorëve të fushatës Trumpit. Është bllokuar serveri nga donacionet që po japin qytetarët dhe republikanët. Prandaj them që mund të ketë bumerang. Këte ikin njerëzit, nuk i shkelin poshtë balkonit të bashkia, andaj është bllokuar serveri nga miliona amerikanë që duan të japin para tani për fushatën e Trumpit. Na dien dak deri sot. Tani çfarë fuqie ka Donald Trump paralele në SBA? Po sigurisht do ela që fuqia e tij është rritur në një mënyrë të tillë që edhe brenda partisë së tij, pra Partisë Republikane, ishte pa parashikuar kjo. Dhe në një farë mënyre, vendimi i gjykatës i ka stepur pjesën më të madhe, sepse nuk pritej. Unë këtu duhet të shtoj dhe raportin ose sjelljen dhe qëndrimin e Zotit Rama me Zotin Trump. Herën e parë, në zgjedhjet në fushatën për zgjedhje president, kur ai u zgjodh president, Zoti Rama ka bërë një qëndrim të gabuar në atë kohë
kur tha në CNN, mos o zot, edhe zgjidhet Trumpi president. Ndërkohë tashmë, përpjekjet e zot Rama, tashmë i dim të gjithë që ai kërkon që të krijoj një raport të mirë me zotin Trump, jo vetëm në kanale tjera që nuk duken, por edhe me atë që ne pam që investimi në Sazan që duket një afrimi zotit Rama. Por ky vendimi gjykatës edhe këtë herë ja kthen mbrapsht zotit Rama. Kështu që jo vetëm në Amerikë, edhe në Shqipërinë tonë, na ka qenë ditur në një farë mënyre. Edhe politikën. E shikoj, dikush është pyetja ime, Roland, pyetja ime konkrete lidhur me çështjen është jo vetëm drejt për Donald Trump, por çfarë ndodh me botën në të ardhmen, sa seriozisht do të shihen vendime gjykatash për persona që zgjidhen që janë kandidat për të pasur poste shumë të rëndësishme dhe të larta. Pra, do të shihet njësoj një person i shpallur fajtor nga një gjykat, apo do të ketë një lloj, po themi, mbyllim një sy e mbyllim një vesh në mënyrë që ai të vijojë garën politike. Sa fair është me kandidatin që ka përballë? Po jo, Amerika nuk funksionon kështu. Prandaj në Amerikë është mënyrë, është niveli më i lartë i demokracisë. Në 46 president Sidorella, jo vetëm nuk është dënuar asnjë, por ata kanë një lloj uniteti rreth presidentit dhe presidenti aty është figura më e lartë, jo pse është president, por sepse ai është një figurë që qëndron në krye të kombit. Donald Trump në një farë mënyrë e ka prishur këtë rregull. Donald Trump ishte një biznesmen që krijoi një format kontravers dhe kjo dihet tashmë, por që bëri për vete zemrat e shumicës amerikane. Dhe Amerika prandaj e dove tani, sepse të gjithë ata që mbështesin thonë, kur ishte Trump president, ne jetoni më mirë. Kjo është ajo që i bën shumicën amerikanëve ta duan Trump. Nëse do të vini, nëse do udhtoje në kohë dhe do të vini një listë të 50, po them unë, se do isha më përpara presidentëve dhe do të thoshin që Roland, njëri nga këta 50 është shpallur fajtor dhe është unik dhe është i vetmi, do zgjidhe Trumpin? Sigurisht nuk do zgjidhe Trumpin. Okay. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë çdo president ka një gjumë të madhe në historinë e Amerikës. Deri më sot Trump nuk ose ka lënë një gjurmë aq të fortë, aq të madhe përveç se natyrës së tij kontraverse, natyrës së tij refraktare në shumë raste dhe sidomos për plasjen presidenti i Amerikës atje ka dhënë dorëheqjen për një shkrim atë të Watergate-it që është ylli polar i gazetarisë investigative në Amerikë dhe në botë. Por presidenti i Amerikës nuk është dënuar nga ndonjë gjykatë. Dhe ky është problemi. Nga këta presidente, për shembull, çdo president jo thjesht ka lënë një gjurmë, po edhe një frazë e tij dhe një mbahet mendja ajo e Reaganit Sidorella kur tha është shumë interesante ti jesh presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, tha se unë e kuptova, tha, kur sa po mora detyrën u futa në shpinën e bardhë, befas mësova që dëftesa e notave e shkollës time të mesme u shpall sekret shtetëror. Ai zori një sekret, ai zori një sekret se si shteti e mbron presidentin dhe tha dhe kulluri që ka një mënyrë të tillë shteti amerikan që presidenti nuk ka hajde po e dënoj. Sa në rastin e Trump vetë ka prishur gjitha rregullat. E treta e vërteta, burimi. Mos e jam i habitur pse ti nuk shpërthen në studio, pse duhet të shpërthej? Se ulli sot të vjen gjendje të standarde, gjendje standarde. Pa ku drejtësia, standard amerikan, tani ku do të shpik, ke një standard amerikan, ke një standard shqiptar, jo kulluri, jo. Në shkollën që apërë në Paris, nuk edhe ke bërë ki, drejtësia ka një standard. Qdo person është që buërë si i kajshën, një një vendim, po në së prejtë. Amerika, në ta Gjermania, Italia, të vetëm Shqipëria se zbatëm. Në botën kytetuar, sot, ku juve ju mund një shpinë, Nishë i zërën. Asha. Pa pritu të parin të famshëm, të qenjit, të vendimit punëtar, në Shqipa, dhe armiqët e Trumpit, dhe Niki Haley, edhe Desantis, të gjithë bëjnë në kashë. Se janë në darim, a i kosa në kje dhe nuar, që të bashkohë të bashkohë është politikë, të parin shpinuri, të përdësë e bashkës, e shkelet me të nëmë. Të parin, cilë, ka fokur. Nuk të vetë,
Situata ligjore është shumë e qartë. Burimi, burimi, se e the dhe të dëgjuan, se e kuptuan logjikën tënde, po ideja që thot Kulluri është që Amerika, ja pra ja më dëgjo, të lutem, që ta bëj pyetjen se ke probleme edhe po folëm të dy në të njëjtën kohë shkëputesh. Amerika ka ligjet e veta, ne kemi ligjet tona. Për masa e sigurisë për këtë gjë, s'ka lidhje. Si jo jam. Kërkia është kudo njësoj, drejtësia është kudo njësoj, çdo person i pa dënuar me një vendim të formës së prerë, ose i pashëm është ligj universal, galaktik, vetëm në Shqipëri, juve të ligj, e mërë në kohë këmë. Sot që Shqipëri që me ka leksionë nga Amerika, që shkullonë nga Amerika, po rëma, kur shkallë për Berishën, s'paku, nuk gjojë Amerikën. Kushtë Ai kemi, ai nuk gat, ai shikoi. Ai kemi vetëm burr, do bëjmë atje, si e çabën. Si? Në taman që fjallë? Ja shkuri dhe të kulluri. Sali Berisha ka hyrë vetë në rrëtë shpije, nuk ja ka fajnë asë njëri. Theu masën e detyrim paraqitjes, nuk e zbatoj detyrimin e paraqitjes dhe të largimin nga vëndi, dhe e detyroj prokurorin të kërkone masë më të ashpër si që kërkone procedura ligjore. Sali Berisha se ka arrestu një, ka arrestuar vetëm e ti. Sepse, base këshu interesante, të bënde martirin, se politikisht nuk ka që prodhëmë. O, Gens, do t'jemi të qartë një. Po që e për nostalgji, një sekund, një sekund. Partit politike, të, ja ta marrë ba? Zoti Berisha, që ta dish, dhe Donald Trump që ka i përtesë, se kuptoj, filloj prapë. Ate, ti jemi të qartë. Kjo prapë nuk dëgjohet. Po po, okej, mund të flasër se të dëgjohet. Ate, për e përse fletë. Ate, dhe njëherë. Po të shikoni pozita elektorale të Sali Berisha dhe Donald Trump të asin për dy gjyra kretë ndryshme. I gjithë koalicioni, po e them dhe njëherë. I drejtuar nga Zoti Berisha në 14 maj, ka pësuar një humbje më të rëndë elektorale që ka pësuar në jërë opozita. Ka fituar vetëm 6 bashki nga 61. Se një e fitoj Omonia, se fitoj Berisha, ati e s'ka pëdë, praktikisht. S'ka pasë një, ka qenë partia 3 gjithmonë. Kurse, Donald Trump ka humbur me shumë pak vota para 4 vitesh, dhe sot është në pjesën më të madhe të sondazheve për para Bidenit. Janë këtu me këtu. Nuk është alternativ sot Sali Berisha përfituar zgjedhjet. Jo Genci, e jo Sali Berisha, e jo me bluzën Sali Berisha darin, po të puqet qelli me tokën, nuk fiton dot zgjedhjet Sali Berisha. E dyta. Po çfarë ka Genci sepse sot i fitoi zgjedhjet? Një sekond, brema se këtë thon, po na fusin ditën brenda të fitojë Edi Rama zgjedhjet. Edi Rama nuk fiton. Edi Rama i fiton zgjedhjet më ballë se opozita, se është opozita e pa të marrë vota. Jo se edhe një më, jo se është brenda. Biles ja, po pse po dali Sali Berisha nëse po rrugë, mbledhi vota. Me çfarë mbledhi? Do thotë si ka humbur 2013-ën, si ka humbur 97-ën, jo më. Klas, nuk po flas për Genci, flas logjikën që kanë ta. Paralelizmi që bëjnë ta, i viktimizimit Sali Berisha me Donald Trumpin është çesharak. Nuk çlirë ka Donald Trumpi njëri me tezat qarta konservatore me një parti që thotë lironi udhëheqësi që u fut vetë brenda. Biles me këtë bluzën, duhet shkon në shtëpi Berishës ajo te prokuroria, as te bashkia. Sa i ka futur vetë brenda, është i madh marrë këtu, ora, kuptohet. U kupton sa çesharak ata apo jo. Ka hyrë vetë brenda, se theu masë sigurisë tani thotë lironi. Ku të dëgjoj, ta dëgjoj burimin? Ku ka ata në fakt? Lironi udhëheqësi do t'ia drejtojnë udhëheqësit. Vetëm këtu nuk do ndryshë, janë ndërprer kur ndryshë. Ata do të thonë, jo më jo, ata do të thonë udhëheqës liro vetën. Se s'ka futur brenda, kaq. Qa lidhe ka kjo? O kullur, ju me kullur, për nga tonë gjë, ti për bërë në politikë, nësë për politikë. Kemi dy stade me Berishën. Kemi dhe parë, Berisha u shpalë në maj 2021, u shpalë në nga. Në atë moment, juve e Barrosot, sa me tja sa Amerika e shpalë në nga, kjo person është kriminel. Jo, kushtë atë? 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 Dhe këtë në këtë moment, shikoni Amerikën, sot, jo në nga atë, pa ishtë në mosë. Nga stakë, nga përketi, në kemi, si këtë në shpinë, në shpinë, në shpinë, në shpinë, në shpinë, në shpinë, pa së të në spakë në lojë, spakë në lojë shumë bomë, 2 vjetë jenë ongrata, pas pak, Berisha. 2 vjetë juve, e një të Berisha. Si një përkosën, si një krimine, që në fote një ongrata e Bidenit. Sot, edhe një vendim gjithësor Amerikan, nuk e të një... Mirë, është... Okej, se e kuptova logikën, Genci, se është e pa mundur, ke një internet shumë të kejtë sot, nuk e di pse. Shkëputë është shumë shpesh. Do i marrë një koment të fundit qafokut edhe Kullurit për të mbyllur edhe temën, se me Kullurin do diskute pak dhe një qështje politike, që i përket. Roland,
Nëse Donald Trump deri në momentin që do e kërkojë të drejtën e tij deri në shkallët e fundit të drejtësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zgjidhet president. Çfarë pasojë ose efekti mund të ketë figura e tij dhe sa imune mund të jetë ndaj gjithë sistemit drejtësisë atje? A do të shihet me të njëjtin sy është ideja? Sigurisht do ndryshoj shumë gjëra në Amerikë. Ky do jetë rasti i dytë në histori Sitorella që një president zgjidhet jo me mandatet një pasnjëshme, por bën 4 vjet pushim dhe zgjidhet në mandatin tjetër. Ka ndodhur, do mos gaboj, para 120 vjetëve diçka e tillë, që për atë kohë edhe ishte normale sepse gati ishte kund pa. Por në rastin e Trump, unë jam i bindur që nëse kjo ndodh, pra nëse Trump zgjidhet president dhe të çudi gjasat janë të tilla, ajo më kryesorja është që një, ekonomia amerikane do rritet. Dy, Evropa do pësoj të rënditje të forta tektonike në aspektin politik dhe në aspektin global. Premtimi ti është që nëse antaret e mëdha të NATO-s nuk do bëjnë pagesat që duhet bëjnë, ai për 3 muaj do shkri NATO. Ky është premtimi i tij. S'është premtim. Dhe ky premtim shoqërohet. Çfarë është? Ka thënë për të nxjerrë ata të paguajnë parë. Ta propagandë kopësh. Tani ne mund t'ia vëmë emrin si duam vinin, po ai e ka thënë. Ai ka çuar 10.000 trupa në Poloni, Holandi, kur Bideni nuk e di ku ishte. 10.000 trupa në Poloni për deterrencë ndaj Rusisë. Unë lejnë këto se këto janë fakte. Tash po këtë ka thënë. Edhe ka pasur shumë drejtë që ka kërkuar Merkelit të bëj kancelarin gjermane për dali garante për sigurinë e Evropës. Jo të paguajnë amerikanët, ushtrinë të asajnë amerikanët dhe ta të bëjnë pare të rushe kumbë me emigrantë. Shiko që a bënë Scholz tani, të fjallë të Trumpit kanë dalë gjithë. Lërë të biset, Biden e i pari. Në raport me Kinën, raport me Rusinë, ku e ke? Ka e se zaru kjo qështje, Igu. Ka pas drejtë Trumpi për të punë. Që ke shumë pro Trump. Kam qenë gjithmonë, kam qenë i vetmi. Edhe kur Sali Berisha uron të Biden me vrapi pari, uri me zoti president. Okay. Do të temë dhe tjera, po t'i kam temë, po s'ma më. Qa okay. Bëndën PD-a, që ishin gjithë me Biden. I gjithë si i deshi partijës. Si fiksej shumë mirë të PD-s, asë njerë, se dipsa. I kam fiksuar unë. Po jo, e ndrojnë shumë shpesh ata platën, pa ndaj, që shfa i. Unë e kam memoria në top. Po unë si jam Trumpist, jam konservator. Okej, po pra po e kuptova, në atë sen se thash. Unë mendoj që, ja them dhe vinit, që politika shqiptare nuk duhet pozicionohet ndaj politikani, ndaj një presidenti, por ndaj politikës amerikane. Dhe pozicionimi ndaj dhe me preferenca ka bënë një gabim Berisha që uroj Bidenin. Jo, jo, se bën si konservator i madh tani, të po them. Gënjen o burgjidhën, s'ka në ashtim bindë politikë. Në politikat, nivellit lartë, se Berisha, për mëte për Berisha që ka punuar me disa president, edhe në mandatin ku ishte president i Shqipërisë, edhe kryeministër. Po, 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 tani të regon prallat, do vinë konservator, do me që nën grata, prallat me mbret, poshtë balkonit, e kuptan të shqipë. Mi pra, kjo është qështë tjetër, përse... Po jo, kjo është elbi qështë, si që janë qështë tjetër. Jo, është normali që da jë të urojt Bideni, nuk është gëtime. Po gënjeno, po ju më jo, po bënë si konservatori i matëm. Ore, i pari, fare, nuk priti asë të uron të e shoqa Bideni. Ky i pari, më rrëm. E, mirë tani, me këto ironikë, si nëzitoj Berisha të uroj. Ua, jo, së është ironikë, së ta që bënë si konservatori. Ku është pa nën grata, se mendoj që e kanë shpallë nën grata për arsye politike. Shumë të shqetësuar demokratët amerikanë për konservatorizm e Berisha. Aman, e kuptam, dhe është këtu është. Po kjo që sharake gjithë, dhe është turpë. Dhe mbyllim Roland me një fjalë të fundit, po. Po që edhe luftën në Ukrainë, nëse Trump zgjidhet president, unë parashikoj që ai ta ndërprerë, pra të gjejë një zgjidhje. Po zgjidhjen më të rëndësishme ai ta shesin si negociator, po themi. Ke kosoj. Jo negociator, po si një pragmatist. Edhe për socializmin, konservatorizmin, është kjo pikë. Dakor. Ju falenderoj shumë të dyve. Vetëm do qëndrosh edhe pak me mua, kulluris do të pyes pak edhe për çështjet e Partisë Demokratike, por kam një lajm të fundit. Plagosje me thik në Gjermani, një person ka sulmuar disa aktivistë dhe forca policore përpara se të neutralizohej nga policia gjermane. Është ky sulmi i agresorit me thik ndaj aktivistëve në Gjermani. Në Mannheim të Gjermanisë ka ndodhur sulmi vetëm pak minuta më parë ku një person me thik ka sulmuar disa aktivistë. Më pas është neutralizuar nga forcat policore, siç e shihni. Mirë, okay. Nuk besoj që do ishte okay të shihnim edhe një herë tjetër pamjet, besoj që mjafton. Kulluri.
Do të them vetëm diçka të shkurtër, një vetëm një gjë. Duhet të jemi të qartë një gjë. Ky perceptim që është hapur se me Trumpin do ndodhi hataja me Rusinë me Kinën është krejtë e kundërta. Dallimi midis Bidenit dhe Trumpit nuk është në qëllime strategjike SBA-s. Këto prallat jo do të rriqet nga Evropa, jo do se kam gjuar Genci një thotë teza janë gigante, nuk e di se janë të hatashme. Do të rriqet nga Evropa, Amerika në bazët e veta dhe do Rusia do pushtoj Evropa. Ta marzi që ti gjoj një në Amerikë vdesin gazi, kupton? Shëbat ka një të strategjik në Evropë, në Balkan, ka rivalitet me Kinën, Rusin, Iran dhe Korean e Veriut. Qështja është, një qasje realiste, konservatore, ndryshon nga i qasje më liberale, pikpamje mbi rendin ndërkombëtar të demokratëve. Po në thelb, interesi strategjik i Amerikës është pothuajse i njëjti dhe nuk ndryshojnë politikat as të Shqipërisë, as Kosovë, në asnjë vend. Kam 3 minuta për ty, mos e merr Partisë Demokratike. Ditën e nesërme më bëni pa gati publikimin e Bashës, ditën e nesërme në Parkun Olimpik, një mbledhje ku shpalosni programin tuaj për mbi gjitha edhe Konventa për programin. Konventa, po, dhe në të njëjtën kohë keni bërë me dije edhe sloganin me anë publikimit të Zotit Basha, Shqipëria meriton më shumë. Çfarë ndodh nesër? Nesër do paraqitet te programi, një pjesë antarëve të kryesisë, duke përfshirë dhe mua, do prezantojnë secili nga një çështje. Okej. Okay. Pjesë të programit sipas fushave. Dhe disa ekspert, po themi që nuk janë pjesë e kryesisë, të cilët janë pjesë, po themi, do jenë pjesë e ekipit të Partisë Demokratike, në disa për deputet, apo ekipit qeverisës, apo ekipit opozitar, si doni ju. Dhe do paraqisim, si kemi thënë, për para, në 1 qershor, pra gati një vit para zgjedhjeve, pikat kryesore të programit. Por, mos harroni gjë, këto janë propozimi jonë, i cili do t'i nështrohet pasaj dhe takimeve me grupet e interesit. Pra nuk është programi përfundimtar i Partisë Demokratike. Pra, ky është propozimi jonë, i cili do diskutohet me segmentet e shoqërisë interesuara. I druani datës 11? Unë personalisht jo, besoj edhe Partia Demokratike. Për logon, është qartë? Jo, jo, nuk besoj, sepse shkelje së autore të 11-torit janë të qarta. E kam të ndër tjetër, Zoti Berisha dhe grupi i themelimit bën 2 gabime. Spari, nuk arritin do të vërtetonin ligjërisht nëse ata që këshin firmosur mbledhjen në kuvendit ishin autentik, pra antarësia, ka dyshime pra që nuk kanë qenë të gjithë firmëtarët të rregullt, pra mund të ketë falsifikim të firmave, dhe së dyti ajo që është më e rëndësishme është që firmat nuk u dorëzuan në kryesi e partisë apo te sekretari i përgjithshëm siç kërkon statuti, por u dorëzuan në mënyrë krejtësisht të çuditshme në zyrën e kryetarit Këshillit Kombëtar Edi Paloka, gjë që statuti nuk e parashikonte fare dhe gjykata kur vendosën themel, patjetër që do shqyrtoi statutin. Një njohur i Përbashkët i Ynit, i cili nuk po ja citoj emrin, po nëse do thot, pyete kullurin, konvent e quajnë partit e majta, për doja e ka kuvend. Që do më thënë konvent, një, ose ku, konvent do më thënë të mlidesh. Po kuvend? Kuvend është Shqip të mlidesh, prapë, që që tu i zotërisë ka dhe Google Translate, sot, kuvend del konvent, konvent a del kuvend. Mos panon pak majtas, kjo është ndia. E pytjes. Të janë për kjorizme, një. A keni mbështetje në terma politik? A keni një plan për të ardhmen, për aleat, për koalicione? Pa tjetër. Besoj që mënyra si funksionon politika shqiptare dhe djatha që është fraksionalizuar në dy bloqe të mëdha, dy partit kryesore, PD dhe Rithemelimi, nëse është parti, sështë asë parti, grupim vullnetar, dhe partit e tjera e bëjnë domosdoshëm dalin me koalicione zjetë ashme, janë duke u bërë disa bisedime para prake, pa tjetër shumë gjëra do varen dhe nga çështja e gjyqit që do zhvillohet datë 11, sepse ata njerëz që nuk janë akoma të qartë, edhe nga pikpamja pragmatike, se ne në principi jemi shumë qartë që pse këtu ka një projekt politik, andaj nuk ka asnjë projekt politik, do sqarohen një pjesë e tyre, ata që nuk duan sqarohen mund të jenë të pasqarueshëm, nuk është çështja. Disa gazetarë kanë nisur të nxjerrin disa informacione, po vetëm për të parë se sa reale do të jenë, që në përfundim të vendimit të datës 11, një pjesë e deputetëve që kanë vijuar të qëndrojnë stoik mendimit se Partia Demokratike Zyrtare është kjo e Zotit Basha, mund të shkëputen. I druajni kësaj, keni ju vetë informacion? Shkëputen nga ne? Po. Do ikin nga ne ku, nëse fitohet gjyqi apo humbet gjyqi? Nëse humbet gjyqi. Atëre, po them diçka. Kushdo që mendon se vula, pauza më e gjatë, vula, jo, që dikush ka mbajtur në studio ndonjëherë. Se vula të jep vota është gabim. Okay. U mendoj të gjitha njerëz që lëvizin nga një spon në tjetrin pas një arsye parimore dhe racionale, bëjnë llogari shumë të vogla të cilat nuk i interesojnë opinionin publik dhe trupës, po themi, elektorale dhe antarësisë partizmatike.
Kështu që duhet të jemi të qartë që bashkimet duhet të jenë për principe, nuk duhet të jenë për llogari të vogla. Unë personalisht e kam thënë dhe po e them, jam shkëputur me themelimin, sepse gjykoj, s'kam qenë pjesë në fakt. Thjesht e mbështeta nga larg edhe fola në kuvend, nuk kam dalë asnjë foltore, sepse ishte një mënyrë shumë demokratike që antarësia të vendose fat e partisë. Momentin që Sali Berisha filloi të bënte të njëjtat gabime mos më të rënda se në vitin 2017-2021, u ndava. Në momentin që Lulzim Basha më kaftuar si kundërshtarin e tij dhe kemi rënë dakord për disa gjëra, si lista e hapura, çështja e pronës dhe të tjera, çështja e sigurisë kombëtare do të dëgjoni nesër për partnerët e SBA. E tjera, patjetër që unë do të bashkohem me çdo njeri i cili bie dakord, po themi në 70% të ideve të përbashkëta që kemi. Kurse kjo, X ande e këtej, se mendon domosht. Keni pak përplasje me eventin, ë? Do të jeni informuar. Keni pak përplasje me eventin, se dhe zoti Agron Shehaj do të zhvillojë po ditën e nesër me alternativën e tij të re. Ne nuk kemi mundësia. Tani ne nuk kemi mbledhur, ne kemi mbledhur e para punës, ne jemi parti politike. Palati Kongresave, është Zoti Shehaj. Ne këtu flasim për parti politike. Partia Demokratike është parti politike me struktura, me këshill kombëtar, me kryesi, me deg, me antarësi. Ai po prezanton opsionin, mundësinë e tij. Nuk e di, s'më rezulton që është parti politike ende. Do ta shohim çfarë parti politike do jetë. A do jetë i parti që ka disa principe. Të kaftuar e keni ftuar? Këtë ftojmë. Zotin Shehaj. Për çfarë? Qoftë ai në mbledhjen që do të mbaj, qoftë ju në mbledhjen tuaj. Unë di që kaftuar Edi Rama me mesazh, gjithë qeverinë, u çon mesazh gjithë, i fut në kompjuter dhe i çon mesazh. Më than biles mund të ketë çuar Trumpit mesazh, po kanë një numër shqiptar. Nuk bën parti kështu. Çoj mesazh, ka çuar fëmijëve nga 9 vjeç në celular në shkollë, mesazh, bëhuni pjesë e partisë time. E di këtë? Njëri ka qenë fëmijë ministri socialist, si ma thanë, po shumë ma tha vetë. Okej, okay, mirë. Tash, dhe flasë projekt politik, flasë për gjitha serioze. Nuk bëhem partit që mesaje si kompanit e dy sheqeve. Kemi produkt të ri për të shqitur. Të falenderoj shumë, Kulluri. Falenderoj juve. Ishte kënaqësi.